Nuk është, nuk është për me kryu një mekanizm i cili është në proces të paradisit. Jo, paguhet, paguhet, ose i paguhet ajo pun me bo propagandë partijës pushtet. Ka fokti. Ka dy roka për punja për të dose. Ma kam vanu si këtë muj pagjesët. Qëto një që ajo për nga për shëtë punë sështë, nështë në një tjetër mërë. Ne kreatin, dhe qa roka është kjo punë. Ka mi edhe, ka benefitet dëshme, mjafton me josh me pushtet, ku e diju në me qka. Matoshe, tani, nëse nisim kështu diskutim, me të nxjesim etiketa. Kjo është pi përmi se adin, për te, kjo është, kur s'kish kam i bo, adin nxjit etiketa me njerë, shto, adin, kalan përse, militant, budal, mos falë palirje, so që ashtu bra, adin, jepja, i kry njerë ato, heki, a kalojnë në analizë, përrim. Unë konsideroj që s'ka ne falë ashtu ju morali me dhonë. Në që se ky x personi dhe x personi që e lider të partijë opozitare, pas kanë të drejtë, si me thonë, morale, me bo politikë. Po me po politik. Pse ky nuk pas ka të drejtë? Se s'po takona e pas ke i notin mrapa. Pse une, po bajka une me po kësh ta quajmë political bargaining, se mu ma ka dhonë e kam God given. Ma ka dhonë zoti mu të drejtë me po politik. E si ta banë alpinin alpinin shtremë. Mo se ka një tentativë për di mashtuar opozitarët. Ko shtremë. Nuk është tentez, në që se janë gjithë nuk shtu a priori mashtremë. Po në ti në që se hanë karemin politik, hajë në që se naivë. A, do të paska një tentativë. Po pse du të me bojt hapun Albini? Pritani Matoshin du të adeshen. Du të me thonë, du ashtë Albini, tash unë e kam faj, kushtrem, adin, kush kjo tendencë? Kjo tendencë si me ma gjitë, ta zënë kushtimisht, pa të kesh, adin, tash ti s'po din, e unë e pas na faj që ti s'po din, edhe po ngullish me një farfore temen. Shka ka faj Albini këtu? E ka tir një lider politik, ka thonë zyrtare që është paragjim. Albini ka qëtë faj. Do, piti të sport se ka orë gjithë kënë fajtor ku gjithë starë. Shqipë të Evropës ka faj për blerim, për pëse s'ka? Matoshi, hajde me falë Matoshi. Matoshi, ke pritur kënë qatë shumë. Të është qëditshme, po, pandeje, të është qëditshme, do më hanë me lësit pa dërushme, me mbrojt, do më hanë dështimin matë madhë historikë të Kosovës që ka posë në arinë në ndërkomtarë. Mëj madhë. Bire një kolegi jami, cili do qoftë, një panelist, qoftë edhe me intens me mbështet qeverin, pse jo, është e drejt e ti, në qitë rast, me qikash lësi, Mos me... Lesi e padurushme përdu. Mos me i dhonë, ose mos me thion përgjësi, njeriun i cili me në nshkrimin e ti, me dorën e ti, me veprimin e ti, me mos veprimin e ti, në mëndë e ka dështu shtetin. Për herë të parë ndodhë diçka në Kosovë që një person, nishi, lideri, është fajtori numër një, kërë kërë s'ka fajtë, që fa fajtë ka kuvendi, në fajtë. Një ndërjyre, një ndërjyre me këve të pakë, këve të pakë, gash, një ndërjyre këtu. Ja ku është momente, që është shpi? Qëli, ja nuk e qënë shpi, kjo vetën mund me qënë shpi, që to mashtrimi që po kryu në publik. A kjo mashtrim që ka? Kjo mantë mashtrim ka shqip. Po, Matoshi, fali, fali ta shse, jo, jo, fali, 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 që kryeministri Kosovë, me roqe viria, mu shpërbo kuvendje, me shkun zhjithë të treja, është vullneti i sovranit, i cilin e bërë Albin Kurti. Jo e bartin deputetët. Më falbe, Albin Kurti e ka... Në Republikën tonë deputetët e ka... Albin Kurti e ka delegu tek qita njerë që janë kuvend. Jo, këta e ka delegu tek ta njerë. Kadal, asë një faj kuvendin nuk e ka o goshi. Kontra është. Goshi ju përmullonit e shiko. Më mënu me zhjerë me fkyrë njerën më të fajshum. Sovranin e përta që parlamenti. Deputet atje që zdi në shkim vjetëzim. Mu kom pas dërreqe sa shbini sot. Po jo, ta shkës po një me kërë. Knej presion, knej presion, në nësë mujë mu shpjegu kështu. Ajde, zhëtë. Jo, kjo po presion. Ma kuhi, po kontrohëtën e kërë pasa për në presion. Matoshi. Sa ma i ma presion. Matoshi, sa ma i ma presion, jash me bada rezistenta. Unë kom qërti munin edhe fidonin publik. A di shka i duj fol ti. I duj fol për një qeveri që ka pas ministra me kapitale, ministra që janë... Tash mu nuk jëndë të nësish me hirë që qeveri që janë bërë, përshëm të muar me tonë. Jo, nalë, nalë, qëto është mentaliteti kësë qeveri që... Dështimin dërgumëtarë. Do më thonë, një Albin Kurti që nuk ka pranu më shkaku ministra, që janë përshim në kesh për drejmë të detyre zërtore që dëshkohë për veprime. Jo, mentaliteti është këta, këto, këta nuk shkakuar në të kjo pentoreqe. Presioni është i pa durushë nda që të matoshë. Jo, matoshë, në rrëna senatorin burë. Letarit rezistenca. Jo, më se, kom këtë problem, hiqune. Matoshë është kritik dhe gjithve në këtë situatë. Se fërish më gohë, që më gohë atë, këtë këtë. Oshtë një problem, oshtë një problemi, thelbi i problemi, të është që.
kur, do më në dikun fillim të majit, ka qenë shkumja e ambasadorëve të Clintonit në zyrën e kryeministrit tonë. Dhe oferta e tyne e superfuqive, dhe superfuqis të vetë me Amerikanëve, edhe e shteteve aliate që e kanë bonqit Kosovë, që e ka të ashigu vetë vendosja dhe Zoti Kurti, edhe u konë oferta e fundit. Një hapë për para, për cilën na kemi folë. Kjo ka honë jo. Në prej që ati momenti, Zoti Kurti është në dorëheqje me vetë vetën. Ajë nuk kohë kryeministri i Kosovës, se s'mundet me prezentu një të denë agendë shtetënore. Por ashtu se i ka prish punt me alatet kryesore të Kosovës. E pse me majt halo? Prit tash. O pra, kjo pyetje e Çollakut është shumë legjitime. Po shumë legjitime se e bonin fillim pa me përgjigje. Është edhe legale, po. Po, tash po përgjigjna. Problemi është që ky njeri duhet ose përdohi që morale për dështimin. Po, si apo pse po pa gjykoni ju? Do më një si kini pësu, si kini emancipu lider, votoni njëz blanko, papën pa përgjëzi, votoni njëz pa përgjëqë. Hashimi faqin, mandatin... Ka dhonë do hiqë hashimi. Jo, po, të ka, shko... ka pas një satelit që atë e akërën, i ka thonë që e ngëtë një mëtë qëtë, kjo më shtesëm na, a për kuptëni? Ka dhonë pe postit presidentit. Po aty e për shkak të falë. Po mirë të në regullë është. Ka dhonë një dojeqë e pas ka dhonë. Isa Mustafa ka një dojeqë. Ka dhonë dojeqë. Isa Musharadina i ka dy dojeqë. Isa s'ka dojeqë. Ashtë dojeqë s'ka isa kush për thëtë. E ka dojeqë. Mos marvesh e përsh përbërët kuvendit. Ashtë dojeqë Isa Mustafa. Ka dhonë dojeqë. Nuk ka dhonë. Emocion është po. E vërtet që Haradina i ka dy dojeqë. Dhe, situat akur, po dënë ti me nxerë kjo ministrin më të fajshëm historinë e Kosovës, të ja gjujtë fojnë kuvendit që për qitë punë në aspektin ndërkombëtar, kuvendit i Kosovës i ka 100 meta, po nuk ka fajë, sepse nuk u varë për kuvendit, ku nuk u votu asni veprim ndërkombëtar në kuvendit e Kosovës, për Albin Kurtit, e vetë ka morë vendime, ja poftë hajojnë, dhe kështë ka sot, se keni në publik kitë, prej adit që ka dështu, do mund prej dështimit në Këshillën e Evropës, ma më shef dikun. Jo, se s'ti që ka me thonë. Pas darkës ka qenë edhe me një... Në diskotek në është ti. Kosh është ta? Jo, po të publik së është. Jo, pas darkës ka qenë. I kalon opozitën me shenu autogolla. Edhe i kalon studiot, televizive, mu morë me zxedhje, që shqiptoj, ordiner, mesatar, qytetar i Republikës Kosovës, mus me i dhonë faj, që kjo mërë është pet intenca, që kjo mërë bura... Regjia, provo t'ja bësh këtë pytje dhe shikuesve në përmjet YouTube-it, vendosje YouTube-in aty, se jemi direkt, apo jenë fundit që vejnës kurti po, ose jo, me këtë pytje... Filma gjeshvishtes lujnë, po mënoj me poezi ti. Se që ka problem gjesh fishto? Jo, po qashtu ju në të thonë, e vërë pa drejt, e vërë pa shtrik. Apo i vjen fundi që veri skurti. Po, apo i vjen fundi që po ose jo. Asan Papa i kërkoj ndërhyrje, se tani jemi duke diskutu në atët nëse duhet t'jep dërheqje, nëse duhet t'jep dërheqje, ose... Se duhet pa përgjësi dikujt me shkun zhjetje, që ka fiton me zhjetje. Dë gjamë, veç ta trajtojmë pak më nga aspekti legal. Pse duhet... Në rrasë të gjitha partit politike